Pra aty ku ishte gjykata apelit Tiranë, do vazhdojnë gjitha proceset gjyqësore të Shkodrës, të gjithë Shqipërisë, Shkodrës, Korçës, Gjirokastrës, Vlorës dhe Durrësit. Një gjë e tillë do të reflektohet edhe në tarifa, siç është pa diskutim, pa diskutim. Tani vetëm tani njerëzit e kanë kuptuar se e gjithë kjo luftë jona kishte një kuptim, atëherë nuk e kanë kuptuar fatkesisht. Kjo e treguar do thotë edhe në manifestimet tona, të cilat kanë qenë vetëm zëri jonë është dëgjuar, zëri publikut është dëgjuar fatkesisht mjaft pak. Tani ata po kuptojnë se çfarë po ndodh realisht, cilët janë të detyruar që nesër për të shkuar në procesin gjyqësor në gjykatën e apelit Tiranë. Është për ne është gënjyeset, por tani duhet ne si avokat do mësohemi sepse do vazhdoi puna për ne, ne do punojmë normalisht, ne na vazhdon puna njësoj si avokat. Tarifat normalisht i do rrisim duke respektuar dhe duke qenë në sinkron dhe në përputhje me ato që ne do shpenzojmë për të shkuar në gjykatë, karburant, kohë etj etj. Kështu që të gjitha këto problematika do reflektohen në xhepin dhe në problematika që duhet hapen vetë personave të cilët kanë probleme me ligjin dhe të cilët duan të marrin shërbime gjyqësore. 2100 dosje për një vit në gjykatën e Beli Shkodër mund të gjykoheshin dhe mund të gjykohen lehtësisht nga trupa gjyqësore që kishte gjykata e apelit Shkodër. Sot do shkojnë do bashkohen me gjithë Shqipërisë, janë rreth 30-40.000 dosje në rang vendi dhe fati i çështjeve të gjithë qytetarëve të rajonit të Shkodrës nuk dihet se kur do të gjykohen.